sepse zgjidhja e hallit individual nuk sjell ndryshimin e shoqërisë. Në çfarë shpërkon? Nuk ka për ta zgjidhur. Se kur ikën milioneri do të thotë që edhe kur ke miliona, ky mjedisi të mbyt, fëmin tënd nuk do ta lësh tu. Ai ke parë milionerë shqiptar ku i çojnë fëmijët. Pse? Kanë bërë miliona, po ky vend nuk bën. Që ky vend të bëj, jo mësues deret, apo rroje deret bësh, apo mësues shkolle 8 vjeçare apo fillore, apo kryetar akademie, apo dhe milioner kur bësh, ky vend nuk bën. Prandaj ne duhet të kuptojmë që duhet bëjmë vendin. Dhe vendi nuk bëhet duke gënjur veten. Nuk bëhet vendi kur, po marr një rast se kam përballë fotografinë e zotit Berisha. Tani na del që Rama ja paska vënë në kuriz bashkë. Sa nuk kishe mua përballë. Atë historinë, jo. Kam dhe të bufort, po fotografi pak më madhe është sipër. Rama na i paska vënë sipër opozitës këtë zotrin tjetër. Po atë komisionin, çfarë do ta bëj tani që ngriti për të tetuar Lulbashën? Dhe parat ruse të Lulbashën. E amnistoi këtë çështje Lulzin Bashën? A ka seriozitet politika kur brenda 2 muajsh jeni në këtë situatë? A ka njëriu turp kur thot sa gjëra dhe kur i pështyn dhe i lëpin të nesërmen? A mund të vazhdojmë të krijojmë projekt politik në si opozitë? Kur ai zotri Ilir Meta si ka thënë të fundit dhe Ilir Meta atij të fundit? Dhe ne që kemi opozita që japim shpresë shqiptarëve? Ja pra këtë të vërtet duhet ta thotë çdo politikan që vjen rrotull PD-s apo opozitës. Apo që do ndryshimin dhe s'është as me PD-n as me gjë, po thjesht do ndryshimin e këtij vendi. Po nuk e tham të vërtet. Mos gënjejmë veten.